Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën e të ftuarit të ditës. Zoti Vangjel Tavo, aktualisht prefekt i qarkut të Vlorës, është votuar dje nga kryesia e Partisë Socialiste si kandidati i socialistëve për zgjedhjet në bashkinë e Himarës, të cilat zhvillohen më datë 4 gusht. Do të kemi lidhje të drejtë për drejtë përmes Skype-it me zotin Tavo, të cilin e kemi shkëputur nga punët e tij në funksion edhe të zgjedhjeve që do të zhvillohen në 4 gusht në bashkinë e Himarës për të zhvilluar së bashku me të një komunikim. Përshëndetje zoti Tavo, kënaqësi jemi së bashku në këtë bisedë. Përshëndetje, kënaqësia është e imja. Urime në rast të parë. Kushtet e vështira. Jam në teren, them ndjes për kushtet e vështira, por jemi të detyruar. E kuptojmë, patjetër e kuptojmë, edhe unë e thash që ju kemi shkëputur nga punët edhe angazhimet që ju keni. Urime në rast të parë prisnit këtë votim. Faleminderit. Okay, ishte e pritshme pasi ka pak kohë që kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri më ka ftuar dhe kemi diskutuar çështjen e kandidimit tim për bashkinë e Himarës, kështu që nuk mund të them që ishte e papritur. Ju gëzon ky fakt? Ju në momentet e para kur e keni diskutuar me sigurt se po, është vërtet emri juaj është lakuar edhe më herët si kandidat i mundshëm i socialistëve për atë bashki, edhe kur ende qëndronte Fredi Beleri dhe kishte mbaruar kjo çështja me drejtsinë për të, po ju pranuat? Në atë kohë ju siguroj që në atë kohë ka qenë thjesht një thashëtem që qarkulloi në media. Sot, domethënë para pak kohë sikur se tektova, a i thashe them është bërë fakt, por atere nuk e kënë realisht një lajmë i përtet. E guptoj, atere kur ju... Kjo nuk është qështje e gëzimi, Ola, për mua është sfidë. Është përgjegjësi, pasi i shërbesh banorëve të këtij komuniteti, të bashkisë Himarës, me tre njësi administrative që bashkuan Himarës në basë ndarjes administrative që është bërë në reformës administrative në parlamentin shqiptar, për mua realisht është një përgjegjësi shumë e madhe. Unë kam përvojën time në politikë, kam përvojën time në shërbimin ndaj njerëzve dhe në marrëdhëniet me njerëzit, por është me të vërtetë një herë për mua që kësaj radhe të shkëputem nga një qark të cilën kam punuar dhe jam shumë i lumtur që jam shkëputur me detyrat realizuar 100% nga i qarku dhe më është ofruar një përgjegjësi tjetër, një sfidë tjetër, cilën jam i bindur që përvoja ime e gjatë politike, administrative, do ja dal, që edhe në Himar dhe në marrëdhënie me këtë komunitet dhe në shërbimin ndaj qytetit të ta me sukses. Ju jeni vlerësuar, zoti Tavo, pas votimit nga zoti Klosi kur foli për gazetarët, jeni vlerësuar si kandidatura më e përshtatshme që mund të kishin socialistët për atë zonë, për atë krainë, jeni vlerësuar si një politikan i stërvitur mirë në disa betejë elektorale dhe kësaj pritet një rezultat fitues në atë bashki. Ju nga ana tjetër, si një politikan me përvojë, si mendoni, çfarë e bëri kryeministrin të t'ju përzgjidhte ju si kandidatur dhe pastaj ta hidhte në votim me emrin tuaj në kryesinë e partisë? Kjo është një çështje që duhet pyetur kryeministri dhe kjo e Partisë Socialiste më pas që më votoi, por jam i bindur që një nga arsyet pse jam përzgjedhur është pikërisht ajo që përmenda, përvoja ime e gjatë politike, përvoja ime e gjatë në marrëdhënie shërbim të njerëzve, në zgjidhjen e problemeve, profili im politik, i cili ka qenë gjithmonë një profil, një person i cili është përpjekur gjithmonë që të uli tonet edhe kur ka probleme, të zgjidhi probleme dhe jo t'i kryoj ato, të zgjidhi çështjet të cilat shqetësojnë komunitetin e këtë punë kam bërë gjithmonë dhe jam një gjë do bëj edhe në bashkinë e Himarës. Pra, gjithë kjo përvoja ime dhe ky profil im politik besoj që kanë qenë nga çështjet të cilat janë vlerësuar nga kryeministri dhe nga kryesia e partisë që më ngarkuan me këtë përgjegjësi tjetër, për cilën realisht lihem shumë i nderuar, sikurse të thotë, si shpesh këtij komuniteti, kësaj bashkie, himariotëve me një
histori të lavdishme, shumë shekullore, që me të drejtë ata i bën krenar për vendimin dhe origjinën e tyre, që her pas here duhet ta pranojmë nga faktorët të ndryshëm, kjo krenari apo ky dinjitet i tyre shpesh me veprime të pavullnetshme, shpresoj dhe besoj ta dua ta them këtu, ky dinjitet dhe kjo krenari e tyre është pyer. Spekulime i përdorimit të emrit i Mariot ja për ne jemi dëshmitar nga shumë faktorë, por në fakt i Mariotët janë i Mariot dhe vlerësohet dhe duhet të vlerësohet. E kuptoj. Opozita nga ana tjetër ende nuk e ka qartësuar kandidatin e vetë që do tjetë për balë jush. Megjithatë flitet për djalin e Fredi Belerit, Petro Beleri. Ju a vështirëson garën nëse ndodhë kështu gjithmonë? Ky fakt? Unë kam bërë vetëm fushata parlamentare 8. Edhe 8 lokale, por nuk ka vlerë për t'i përmendur. Asnjëherë nuk kam komentuar kandidatin që kam pasur rival, asnjë nuk më ka shqetësuar kandidati rival, nuk jam marrë në të. Fokusi im janë njerëzit, fokusi im janë problemet të qytetarëve dhe të njerëzve. Do merrem vetëm me ata, vetëm me problemet dhe me zgjidhjen e problemeve të qytetarëve. Mos kërkoni nga unë se kam bërë asnjëherë që të vlerësoj, domethënë të komentoj kandidatin që do kemi rival. Çdo kandidat që jetë rival, mirëpritur. Nga përvoja ime prapë, njerë nuk kam komenduar dhe nuk jam marrë me kandidatin, nuk kam përmendur kur kandidatin që kam pasur për palë, a i ka punën e ti, ne kemi punën tonë. Ju tha, mua më shqetëson problemi që kanë qytetarë, ty është fokusin me këtë do merem. Me kuptoj, do të di që besoj në fushatë, do të konë që ka përmendur të merem me kandidatin për palë. Me kuptoj, cili do tjetë slogani i fushatë suaj elektorale, zotit Abo? Jemi duke e menduar, por për mendimin tim është zgjidhje dhe jo kriz. Zgjidhje dhe jo kriz. Për mendimin tim. Himara është në kriz? Po unë, jo kriza, jo kriz, nuk është Himara në kriz. Jo kriza, jo situata kritike, jo problematike, jo probleme, zgjidhjet problemet. Ne kuptoj. Me gjatë ju, gjatë këtyre kove, besoj, po edhe punës tuajt përdiqme, jeni ndeshur me halet e njerëzve, le ta themi kështu. Dhe paga shumë e dini se cilat janë problematikat që adresojnë njerëzit përgjësit tek politikanët. Qoftë edhe në takime individuali që ata zhvillojnë me politikanët, po edhe qoftë publikisht me media në komunikimet mediatike që kanë. Cilin do të veçonit ju si problemin kryesor të Himarës dhe që merë një përsipër nëse fitoni zgjedhjet ta zgjidhni më njerë? Atere, Ola, po, është e vërtet edhe nga pozicioni i prefektit Qarkut Blorës, unë kam pasur shumë takime përveç njerëzve në 7 bashkitë tjera, më falin 6 bashkitë tjera, por edhe me njerëz pra me komunitetin e bashkisë i Marës. Mendoj që problemi kryesor dhe ai problem që her pasere me të drejt ka ngritur banorët e kësaj bashkije është qështja e registrimit prona, është qështja e prona. Dhe për këtë jam angazhuar këtë ditën e parë që kam ardhur në prefekturën e Vlorës, në basë idejimit të kryeministrit dhe këmbulljes së kryeministrit për ta zgjidhur këtë problem, jemi angazhuar që ditën e parë dhe jam në një pozicion që ta shpreh me kënaqësi faktin që në një periudhë prej rreth 2 muajsh janë shtarë 1226 çetë pronësie, ky proces vazhdo, janë gati akoma fotokopitar 400 të tjera dhe deri në fund të tetorit asë një qytetar Himariot nuk do të ngjeret të pa marë certifikatën e pronësisë së shtëpisë së tij. As edhe një. Kjo është, ky është premtimi i kryeministrit, ky është dhe premtimi im në këtë komunitet, jo nga pozicioni i kandidatit për kryetar bashkie, kjo në ditën e parë që kam ardhur në prefekturë, kam prerur këtë gjë, dhe këtë nuk e lidh as pak me fushatën zgjedhore. Nuk do të jetë premtimi i fushatës ky. Ka shumë problemet të tjera me cila do të mere, por ky është problem më i mpret që her pas here ka krijuar problemet cilat jemi dëshmitar, kanë kaluar kufijtë e Himarës dhe të Shqipërisë.
janë bërë probleme ndër shtetërore dhe kanë arritur deri atje të ftojnë dhe marrëdhëniet tona ndër shtetërore dhe diplomatike. Pra, kjo është një çështje që e veçoj nga fushata elektorale dhe sikurse thash deri në fund tetorit do të marrin certifikatën e pronësisë çdo qytetar i bashkisë së Imarës. Pra, ky proces mbyllet, por kjo s'do të thotë që do të dalojmë së punuari për të përfshirë ose për ta zgjidhur këtë çështje përfundimisht. Dhe do të thoshja deri në momentin që qytetari i fundit i bashkisë së Imarës pajiset me certifikatë. Ky është një premtim i fort, duke patur parasysh të kaluarën me këtë çështje në Himar. Jo elektorat, ola jo elektoral. E kuptoj. E veçoj sepse nuk ka të bëjë me zgjedhjet. Po punojmë për ditë për këtë derisa të zgjidhet përfundimisht. Është një angazhim shumë i madh i kryeministrit. Është një çështje e cila është akumuluar 34 vite demokracie dhe këta qytetarë të Himarës nuk kanë marrë kapitë shtëpisë. Nuk kanë marrë certifikatat e pronësisë. Kjo është për ta keq, dhe duhet ta pranojmë të gjithë. Që nga qeverisja e pare 91-it deri më sot. Zoti Tavo, do të shpërnguleni në Himar me kohë të plot për shkak të angazhimit tashmë apo? Pa diskutim do shpërngulem në Himar. Kur isha prefekt dhe kur jam akoma prefekt jam në Vlorë, por do shpërngulem patjetër në Himar. Do jem vazhdimisht për ditë në Himar në kontakt me njerëzit. Unë këtë tip kam pasur historikisht edhe kur isha deputeti i Gjirokastrës, isha 3 ditë në Tiranë, 4 ditë në Gjirokastër, kështu që tani jam full time sepse pozicioni i kryetarit të bashkisë nuk është pozicion deputeti që ka dhe angazhime të tjera në parlament. Këtu jam angazhimet e mia janë partide me komunitetin. E kuptoj. Keni patur detyra të ndryshme në karrierën tuaj politike. Keni aderuar edhe në parti të tjera. Pyetja është a ndjeheni mirë në gjirin e socialistëve tani edhe pse këta të fundit për hir të së vërtetës kohët e fundit kanë marrë jo pak goditje nga institucionet e drejtësisë. I fundit që është goditur është një koleg i juaj, ish ministër shëndetësia, atë dikastere keni drejtuar edhe ju dikur. Unë nuk kam ndruar shumë parti. Kam qenë Partinë Socialiste, kalova në lëvizjen socialiste për integrim, gjithmonë me idenë për të... Unë jam i majtë, nuk të ndryshë të tot. Pra, dhe u riktheva në shpi, fjala angleze apo amerikane, home sweet home, është PM, shtëpi. U ktheva në shpinë time, nuk ka asgjë për të komenduar. Nuk kam për lëvizje. Ju trishton fakti që socialistët në pozicionet të ndryshme, në postet të ndryshme, po përbalen fuqishëm me drejtsin, për abuzim me detyren, ju trishton këtë fakt? Atere, unë jam nga deputetët që ka votuar reformën të drejtësi dhe nuk më lejohet që të komentoj vendimet e organeve të drejtësis që kanë lindur nga kjo reformë. Pa dyshim që askujt nuk i vjen mirë kur shikon kolega apo miq të cilët përballen me drejtësin, por drejtësia është e pavarur më në fund, atë kemi kërkuar, këtë kemi e pavarur dhe vepron në mënyrë të pavarur pa ndikim nga politika, kështu që nuk kam çfarë të thoj tjetër. E kuptoj. Dhe në fund, duke ju uruar shumë suksese në angazhimin tuaj, zoti Tavo, ju duhet tani të jepni dhe dorëheqjen nga posti prefektit të qarkut Vlorë apo jo, apo e keni dhënë? Tjetër ditën që do të zyrtarizohet kandidatura, kur të regjistrohet kjo që ndërtojtë, në atë moment do të dorëzohet e dorëheqjen pranë qytetit ministrave. Ju uroj shumë suksese në vazhdim, punë të mbarë, faleminderit për këtë bashkëbisedim. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak me të tjera lajme, me të tjera biseda në studio, pas pak live në News 24.